Disa vajza vjet nuk i pëlqen të askush, rinin kot. Arjan Konomi thumbon Sindin. Emisioni i ka marrë vendimin që njësoj si vajzat edhe djem të kenë të drejtën për të eliminuar, në rast se shumica për e tyre nuk kanë pëlqim për një vajzë të caktuar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në një moment ka reaguar edhe opinionisti Arjan Konomi, i cili tha se ky ishte vendimi më i mirë që duhet të aplikohej edhe vjet, në mënyrë që të mos ketë raste si sezonin e shkuar që kishte disa vajza që nuk i pëlqente askush, por sërish qëndronin. Në këtë rast, ai ka nënkuptuar se thumbi ishte për Sindin, po shumë mirë që është marrë ky vendim i tillë, se kemi patur edhe raste që vjet kishin vajza të cilat nuk i pëlqente askush, por rini ashtu kot. Na bezdistin edhe ne për 8 muaj, është prehur Arjan Konomi. Me votat e shumicës, djemt kanë vendosur që të largojnë Tolën.